Unë nuk do kem kur një parti, se nuk jam pronar në këtë vënd. Unë jam thjesht një qytetar aktiv i cili nështrojt ligjit këti vëndi. Kush është kundërshtari? Ta që kanë pas prona private parti politike, janë modeli gabuar. Cili është kundërshtari jëtë? Kundërshtari më i madh? Koha. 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 Ke pak ko. Me ritmin me të cilin jetoj, mendoj që koha nuk mjafton asnjëherë. Së dali 24 orë. Nuk më dali. Koha. Vetëm koha. Koha. Ideti kam të qarta, parimet të qarta, koha. Cila nga të gjitha këto që unë i shënova pika që ti më the të gjitha, të merë më shumë ko? Më shumë ko... E gjitha? Në tërsi, krijimi të gjithës kësaj? Më shumë ko më merë takimi me njërzit. Sepse unë mundohem... t'i kthej përgjigje një për një kujdo dhe të takoj mundësisht sa më shumë nga ata që kërkojnë të më takojnë. Po nga njëherësh në kufitet pa mundurës. Koha. Ku nis dhe ku zyrtarizohet e gjitha kjo që më the? Kjo nis në datën 18 shtator. Ku? Në Tiranë. Do bëhet një mbledhje, një takim, një event? Do bëhet prezantimi. Okej. I zyrave, i logos, i emrit, i themeluzve. Dhe do vazhdoj pastaj në veri të vendit me takimin e parë në terren, i cili do jetë në një zonë që besoj përfaqëson shumë në historinë e Shqipërisë. Okej. Ku përfundon ose zyrtarizohet juridikisht? Të thash juridikisht për shkak të mënyrës se si është ndërtuar legjislacioni shqiptar është organizat, rrugëtimi i saj do varet nga mënyra se si do performohet nga skena politike, nëse të gjitha pikat realizohen, dhe këtu ka një demokraci e cila hapet, ndoshta mund mos ketë nevoj për të prodhuar subjekt të ri, sepse hapet, qëllimi im nuk është me bërë... E kuptova, e kuptova. Qëllimi im nuk është të bëj... Po, por ti e thua me bindi këtë se ti e di që s'do ndodhi, si s'ka ndodhur deri tani. Po, po t'jen të zgjuar me da bëjnë, tani. Po ti shaun vënda atyre dhe da bëja. Me ishpëtu kësaj që i pret, jo, por nuk janë të ndërgjeshëm njërzit. Ka një gabim këta, i trajtojnë shqiptarët si që një inferiore. Janë shumë të qartë njërzit. Tani këto do ndodhin, tër diskutimi është koha. Ka një mundësi që t'ja përshpejtojnë shqiptarëve historinë edhe të mos i mbajnë agoni. Se këto që të dhe mund, këto 4 pika, do ndodhin, do ndodhin. Se nuk janë çështje që i the mund dhe janë profeti. Janë çështje që çdo shoqëri që kërkon të avancoj dhe të demokratizohet dhe kërkon të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian me radhë, duhet i kaloj si stade. Po si kaloj, do të thot që nuk ka arritur në stadin për të bërë pjesë e asaj bote. Nga çfarë ke parë në politikën shqiptare deri tani? A të bindin lapaj ndryshimet që përpiqen të bëjnë mes vetes partitë politike? Dhe kur them ndryshimet i referohem, qoftë ndryshimeve që bën Rama në qeveri, qoftë ndryshimeve që përpiqet të bëjë opozita me bashkime, apo me heqje figurash, me figura të reja, me... Beson ti që kasta ndryshon? Fare. Sepse unë besoj fort që nëse motorit me naft i hedh benzin nuk punon. Motori me naft është dizenjuar për të punuar me naft. Sistemi ku ne synojmë të jetojmë, pra demokracitë parlamentare, janë dizenjuar për të funksionuar mbi bazë gare dhe meritokracie. Të gjitha këto janë lajla lule. Të gjitha këto janë fasada, e vetëmja mënyrë për të funksionuar gjërat është të thyejmë munges në meritokracisë, duhet të kthejmë meritokracinë në sistem dhe garën. Vetëm ajo do na krijojë mundësinë që në çdo fushë të jetës të thyen kalcifikimet dhe të hapet meritokracia, që do të thotë më të mirët të na udhëheqin në çdo fushë. Që do të thotë që do të thotë një student kur shkon në universitet të ndërrojë yjin e vet polar se ku do të sos rrugtimin e vet dhe të punojë fort që të arrijë aty. Ky është ndryshimi. Ky është ilaçi që shoqërit i çon përpara dhe i shëron. Si do të bësh me shumicën?